kemi të dërguar të Allahut. E më i madhi prej tyre është Muhamedi alayhi salatu wassalam. Musa alayhi salatu wassalam, Ibrahimi alayhi salatu wassalam, Isa alayhi salatu wassalam. Pastaj kemi plot njerëz të mirë që kanë vdekur. A thua, a bën t'i lutemi atyre? Që të lutem për neve te Allahu. A bën t'i lutemi atyre për gjërat që janë në kompetencë të Allahut? Jo, nuk bën. Nga se ne ibadetin, adhurimin, duhet ta veçojmë vetëm për Allahun. Vetëm atij duhet t'i lutemi. Dhe s'kemi nevojë për asnjë ndërmjetësues mes neve dhe Allah. Qoftë ai edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam. Muhamedi alayhi salatu wassalam është njeri i vdekshëm. Nuk ka nevojë t'i lutemi Muhamedit alayhi salatu wassalam, por duhet t'i lutemi Zotit të Muhamedit, Allahut subhanahu wa ta'ala.